Vijon procesi I prishjes së ndërtimeve të cilat tashmë konsiderohen si të pabanueshme dhe si të rrezikshme, të cilat u dëmtuan rënë nga tërmeti vdekje prurës shkatëruar I 26 nëntorit. Ndodhemi para ditën e sotme në lagje me numër 6 në qytetin e Durrësit, kur dhe siç mund ta shihni nga pamjet, pas shpinës time është duke u shkatëruar një nga apartamentet I cili u dëmtua dhe doli jashtë përdorimit.